Lëvizja e radhës është së pari të kuptojmë se çfarë ndodh, sepse duke njohur realitetin, atëherë mund të ngrëmë dhe strategjinë se si luftohet. Kemi Ramën përballë dhe Bashën me Thik nga pas. Duke kuptuar këtë realitet, atëherë ndërtohet një strategji e duhur se si arrihet që Shqipëria të demokratizohet. Nuk e realizojmë dot rezultatin duke pasur vetëm Bashën përballë dhe duke mos parë që kemi Thikën nga pas shpine nëpërmjet Lulzim Bashës dhe kriminalëve të tjerë që mbledh me vete. Por tashmë realiteti është kuptuar dhe ky realitet i kuptuar ka filluar të masivizojë, të energjizojë shqiptarët. Tashmë jemi me sy hapur, e dim që tradhtarin e kemi pas shpine me thikë në dorë. Dhe duke ditur këtë, e gjithë strategjia do jetë në mënyrë të tillë që t'i përmbysim të dy bashkë. Të dy bashkë do të shkojnë në koshin e plerave të historisë.